Takimet në Partinë Demokratike janë intensive në funksion të aksionit opozitar. Por ajo që duhet ndaj sot me ju është një paralajmëri i qartë dhe i prerë për Edi Ramën. Asnjë përpjekje fasad nuk do ta shpëtojë dot nga përgjegjësia politike dhe ligjore që ka. Ai është kapur duke vjedhur zgjedhjet me bandat e krimit organizuar. Orët e fundit janë intensifikuar informacionet se po përgatitet arrestimi i Vangjush Dakos. Do ta them qartë shqiptarve që arrestimi i Vangjush Dakos duhet kishte ndodhur që kur dosja 339 faktoi që ai bashkë me hierarkë të tjerë socialist, me emër dhe me mbiemër, i janë kapur në përgjigje me zyrtarët të prokurorisë duke bashkëpunuar me krimin organizuar për të tërësuar votën e qytetarëve Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë. Mos arrestimi është bërë me urdhër të Edi Ramës. Për të mos arrestuar Vangjush Dakon, Edi Rama madje flioi edhe një nga benjaminët e tij, Fatmir Xhafën. Ndaj, arrestimi i Vangjush Dakos duhet ndodhë absolutisht një orë më parë, por nuk e shpëton urdhërusin e krimit të gjithë krimeve, bashkëpunimit të hapur të sektit kriminal të Rilindjes me organizatat e narkotrafikut nga Avdylajt në Shijak të Bajrat në Shkodër, e qelet e sanxhaktarët në Elbasan, e shullazi me shok në Tiran, e kudo që ndodhen. Nuk e shpëton Edi Ramën. Është e njëta lëvizje që bëri pas protestës së studentëve me zëvendësimin e gjysmës kabinetit me figurina dhe kukulla të tij, por që çdo shqiptar e kupton që problemi në këtë vend zgjidhet vetëm me largimin e Edi Ramës. Mund të flijoj Gjush Dakon, i cili e ka vendin prapahekurave dhe urojt arrestohet që sonte. Mund të shkojë deri në flimin e njerëzve të tjerë më të afërt të tij. Kapur në bashkëpunim me krimin organizuar. Por asgjë nuk ndryshon në vendosmërinë e opozitës bashkuar dhe jam i bindur edhe në besimin më të thellë të qytetarëve shqiptar të djathtë majt se vendi nuk mund të mbetet më peng i një njeriu të kapur në vjedhje votash me krimin organizuar dhe që pastaj ka plaçkitur Shqipërinë për të pasuruar veten e tij dhe një grusht oligarkësh dhe kriminelësh. Edi Rama duhet largohet. Mjaft, është mjaft. Kupa është mbushur dhe veprimi politik i opozitës. Sikundër jam i bindur dhe përgjigja qytetarëve, tani që jemi në krah tyre, pa asnjë privilegj dhe asnjë imunitet të padiferencuar nga ta, do të vazhdoj të jetë masive, e qëndrueshme dhe e bashkuar. Nuk ka zgjidhje tjetër përveç largimit të Edi Ramës, një qeverie tranzitore me njerëz të palidhur me krimin, pa dyshim nisjes hetimeve dhe përfundimit të tyre me sukses, pa ti zgjidhen duart prokurorisë dhe gjykata të bëj punën e tyre sa herë që të kemi rastet të politikanëve që kanë bërë pazare me krimin organizuar dhe kemi jo pak, se 339 është maja e icebergut, dhe një parlament që del nga vota e qytetarëve, nga vota e njerëzve, që i takon njerëzve dhe punon për njerëzit. Prandaj është shumë e rëndësishme që Dako të arrestohet pa diskutim një orë më parë, të arrestohen edhe të tjerët, që çdo politikanit, të çfarëdo ngjyre, çfarëdo kampi, nesër, mos i shkojnë mendje, të ulet me niçet për të shtrembruar vullnetin e popullit. Parlamenti do i takoj popullit, qeveria do i takoj popullit, qeveria dhe parlamenti i arshëm do ta lidhin fatin me fatin e njerëzve. Ja njerëzit ata që do të gjykojnë mbi fatin e tyre me votë të lirë dhe të ndeshme. Pra, betejë po avancon, po avancon edhe aty ku i strukur në vrimin e miut nga frika është gati të dorëzoj bashkëpunëtorët e tij në krim, por ftoi të gjithë qytetarët dhe në veçanti faktorin ndërkombëtar, mos gënjej veten se shqiptarët nuk i gënjen dot më, nuk është punë kokë gjushës apo kokë sedinësh. Edi Rama duhet dhe do të largohet. Me Edi Ramën në krye të vendit, Shqipëria nuk do të bëj asnjë hap përpara dhe opozita do të vazhdoj e vendosur betejën e saj deri në largimin e kapobandës dhe të çlirimin e Shqipërisë, demokracisë dhe të Partisë Socialiste.